Duhet ishte burë. Dukeshin nga larkë, po nga afër nuk ishin burë. Po kjo është një akuzë e fortë. Do më thënë, gjdo kush nuk do e prisë e mirë. Shiko, vajt nga perceptimi që ke për fjallën burë. Unë kam një perceptim timin. Që është? Ata për vetën e tyre janë ndjen burë, po për mua si janë. Ma thuaj pak, si është një burë në syrin tëndë? Është një person që i del për zotë vetës. I uroj jetë lumë të princit. Me blerimin s'du të merem fare, nuk ja vlenë. Djeve ti që vure në kriz një raport mes dy miqve, je fajtore për këtë? U, shumë fajtore. A? Nuk më ze gjumi natën. Nuk bëj shaka, e në djeve një moment të, apo? Jo, nuk besoj se ata janë miqë. Ata janë njërë që i ka bashkuar interesi. E thonë gjithmonë këtë, çfarë interesi mund t'i bashkoj, du njërë që janë në program për gjetur një partnere? Shiko, duke qenë që programi s'ka skenar, aty skenar e bëjmë personajet. Skenarin e bëjmë personajet. Përdojnë gjdo lloj forme. Pak të në unë i kam parë me sytë e mi nga afer dhe ja u them këshu me njimi firme.